Këtu kemi disa nga aksesorët të markës Rovra, duke filluar nga numrat, te krehrat profesional, furçë e fade-it, kemi pjesën e makinave ruli, 01 me lev e të tjerë të tjerë. Aksesor për makinat nëse ju bien nga dora gominat, çmime të ndryshme, krehrat janë shumë profesional. Janë mjaft të imët dhe mund të punoni tepër komod. Shumë aksesor, duke përfshirë në ndërmjetësin e madh, ndërmjetësin e vogël, njëshin, numra tek të cilat kushtojnë nga 3000 lekë secila. Furçet e fade-it janë mjaft të mira dhe kanë një çmim prej 6000 lekë të vjetra e të tjerë e të tjerë. Nxitoni për porosi sepse Rovra është një gamë e gjerë produkte e cila është vetëm në Berberal. Çdo makinë ka aksesor shtesë, çdo makinë ka pjesë në rast se dëmtohen. Nxitoni për porosi.